Banorët e fshatit anvios bashkia me Maliajt kanë protestuar sot për mungesën e ujit të pishëm. Është një problematik e hëshme, por që deri tani nuk ka gjetur zgjidhje. Mbi 10 fshatra Toça, Anvios, Kroshtaj, Qesarat, Zhulaj të bashkisë me Maliaj, në Gjirokastër për më shumë se 3 dekada, kanë mbetur si në mesjet pasi përveç mungesës së ujit, prej shumë vite zhvuen dhe problemin e mungesës së infrastrukturës rrugore. E vetmja mënyrë për të siguruar, pompa e furnizimit të ujit në fshat është mbytur duke dalë jashtë funksionit. 30 vjet që nuk kemi më ujë. Ka dalë edhe lumi atje, e ka përmbytur fare ata, kemi ngelur fare. Neve bushim ujë për të pirë e blej, ose në gjitha anët, sepse edhe po kralleku. Pompa u mbyt, ujë s'kemi. Tokën më mori që ushqeja fëmijët. Edhe sa vjet, jemi pa rrugë, pa drita. Edhe pse kanë ngritur zërin mbi 250 banor të fshatit Anvios, thunë se ndihen të harruar nga shteti, pasi prej vitesh nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga ana e pushtetit vendor. Si zgjidhje banorët kanë gjetur shpimin e puseve në mënyrë individuale, ndërsa i bëjnë thirrje shtetit të kthej kokën nga ta. Ka pikën e ujit jakundi vetëm me puse. Puset nxjerrin më shumë rrë. Asnjë nuk ka përgjegjësi që të dalit thotë ore çfarë bëhet. Ka ujë, minim ujë te kjo pompa këtu në Vjos. Ktu ishte pompa e madhe që furnizonte 10 copë fshatra. Se sot kemi ujë, kemi hapur puse. Në buzdumit i kemi hapur puset dhe puset po na i merr Vjosa. Në fshatin Anvios jetojnë rreth 60 familje, të cilat prej 30 vitesh vuajn mungesën e ujit. Lumi Vjos glabron çdo vit disa hektar tokë bujqësore, por deri më sot bashkia me Maliaj nuk ka dhënë një zgjidhje për banorët.